klasa politike e Kosovës ka më katët shumë të të mëhon, dhe në mesin e këtyre dhe në qmimi i këti raportit, por besoj që gjykata speciale nuk është një gjë që i konvenon Serbisë dhe pushtetit në Beograd. Në fakt, Serbisë dhe pushtetit në Beograd i ka konvenu gjithmonë që të këtë hapsirë për akuzë dhe me thonë që Kosovë në udhëheqin kriminelë.